Deputeti Shqiptari Kuvendit të Serbis Shqaip Kamberi ka thënë se në Serbi, në, në praktikën e punës e policisë e gjyshësorit, gradualisht për këthet në skend e likti verbal. Dë dënojnë apo kërcënojnë të dënojnë të gjitha ta që janë për qështet e caktuar politike, kanë qëndrime për deklarim të kundu në narrativa zyrtare. Kërcënimet për bën isterigën dhe atyre që flasin për Kosovën, shtet, apo krimet e kërëja në Kosovë ka shkuar Kamberi në Facebook. A i ka theksuar se raje politikanit opozitar Sandulovic, kërcenimet e teritorit të shkarkuar të bia zvullin, se kalen në proces shumë akuzën të individove, vetëm dëshmoj ka e në ecës e Serbis. Êshtë e të mershme që drejtori inteligencës i shkarkuar për shkët e sankcioneve të thesarit Amerikan dhe akuzëve për bashkëpunim e krimin organizuar. Të keta këmë fuqi për të kërcenuar kundë politik potencioja i. Dhe liktet verbale zakonisht eksistojnë në regjime totalitare, që nuk e lejojnë felen e lirë dhe angazhojnë për të shtypë përfomim në opinionit publik, që kundështo politikën zyrtare dhe Delikti verbali një urdhe si veprë penale kundër shtetit ose popullit ishte një term jo formal për veprën penale të spesifikuar në nënin 133 të kodit penal. Kamberi ka potensoar se në bastë të këtë nënin të kodit penal janë zhvilluar procese politikën dhe i personave që kanë shpëru publikisht, mos pajtime veprime të autoriteteve dhe së të akuzuarit në mirën shqiptarë, zagonisht dënojshme dënime të ashpra, marësuen e rrudja së stabilitetit dhe fuqisë e regjimit.